Dëshirën e tij të kahershme për të ekspozuar punimet e tij në Muzeun Historik Kombëtar, piktori kosovar Xhevdet Spahia më në fund e bën realitet. Treni i fundit, ndoshta treni i fundit që e kom kap, se dëshirën e kom të kap moçmë. Nudoja mbizotron në telajon e piktorit, për të cilën thot se ka frymëzim të brendshëm. Shpesh figurat femërore që mbizotrojnë në punimet e tij janë pjesë e imagjinatës, por ka edhe nga ato të cilat kanë pozuar nudo për orë të tëra në studio dhe natyrë për ta. Tematika është ndryshme, por dominon nudoja. Ndoshta ka diçka të mbrendshme që më tërhesk dhe fantazoj figurat e tilla e ndonjëherë është edhe nga realia. Arti i tij është i përqendruar në disa cikle. Një vend të veçantë zën legjendat shqiptare, si kush e solli Dorentinën dhe legjenda Rozafës. Ndjesit që merr nga personazhet e letërsisë i shëmbëllen dhe në telajut e tij, si Manon Lescaut. Kur lexohet një libër, pagës mendohet edhe për figurën qendrore. Dhe ajo mandej t'i jep një parafytyrim çfarë ka mund të më qenë. E tash detyrë e piktorit ndoshta është që atë ta paraqesë në mënyrë figurative. Në punimet e prezantuara nuk mungojnë edhe peizazhet shqiptare, derdhja bunës realizuar në pjesëmarrjen e kolonisë së piktorëve mbar shqiptar. Në 64 punimet mbizotron teknika vajit, si dhe tematikat shqiptare krijuar herë në formë reale, por nuk mungon psikoanaliza. Postmortem, jeta këtu reale dhe jeta e pas vdekjes, botën tjetër. Pak danteske. Po. Piktori Spahia ka ekspozuar punët e tij në disa vende europiane.